Qytetarët e Maqedonisë ende mendojnë se lidhjet familjare dhe politike ndikojnë në emërimin e kryetarëve të gjykatave dhe kjo patjetër duhet të rregullohet. Këtë deklaroi ambasadori i mbretërisë së Holandës, Willem Wouter Plomp, me mbështetje të cilët realizohet projekti për mirësimi mekanizmeve për forcimin e etikës gjyqësore që realizohet në bashkëpunim me shoqatën e gjykatësve. Plomp dha mbështetje për realizimin e strategjisë për reformën e gjyqësorë sipas raportit të BRIPE-s dhe prositi se reforma duhet të zbatohet nga njerëz që qëndrojnë në integritetin e tyre personal dhe profesional.